A mund të jetohet pa këtë organ? Shpretka është një organ i brendshëm në formë vezake që ndodhet afër stomakut dhe pankreasit, saktësisht poshtë diafragmës në anën e majtë të barkut. Ajo është 12 cm e gjatë dhe 8 e gjerë, me një trashësi prej 3 dhe një pesh mesatare prej 202 g tek burrat dhe 168 tek gratë. Shpretka shpesh konsiderohet si një organ që nuk është helbësor për jetën e njerëzit. Kurin nënshtrohet splenektomisë, heqja kirurgjikale shpre e shpretkës për shkak të traumës së barkut ose tuberkulozit ose tumoreve të veçantë. Është mëlçia dhe palca e kockave ato që marrin përsipër funksionet e saj, por a mund të jetojnë pa shpreh? Kjo është një pyetje shumë e shpesh pas plemektomis, sepse ideja e humbjes së një organi logjikisht mund të jetë pak shqetësuese, por ju mund të jetoni të qetë pa shpreh. Thjesht ndiqni disa masa paraprake që kanë të bëjnë kryesisht me ushqimin dhe mënyrën e jetesës. Stabilizimi i organizmit që duhet të përshtatet me situatën e re të organeve të brendshme kërkon pikërisht për mes disa zgjedhjeve që ndikojnë në funksionalitetin e trupit, si që janë mbrojtja nga infekcionet dhe depozitimi hekurit që mund të absorbohet nga trupit cili do të regulohet nga mëlqia. Pashpret, pret, ke cila është prodhu e si kryesori ruazave të bardha të gjakut dhe gjithashtu kujdeset për pastrimi në ruazave të kuqet të gjakut të moshës duhet të keni kujdes nga rritja ekspozimit ndaj së mundjeve infektive, veçanërisht nëse udhëtoni shumë në vendet ekzotike ku së të tila si malaria sepse në trup ka më pak që Eliza të bardha mbrojt se prodhimit të cilave regulohet vetëm nga palca e kockave. Prandaj, ndaj që ti nështroheni me kujdes të gjitha vaksinave të nevojshme duke respektuar Për kujdesjet vjetore, në mënyrë që të sigurohet një mbulim dhe mbrojtje më e madhe, përveç rritjes së ekspozimit ndaj sëmundjeve infektive, duhet të kushtoni vëmendje të madhe dietës tuaj në mungesë të shpretkës. Dieta e rekomanduar është shumë e lehtë, me pak yndyrë, me pak ushqim të skuqur. Këshillohet gjithashtu të eliminoni plotësisht ose të kufizoheni në konsumimin e alkoolit shumë të rrallë në mënyrë që të mos lodhni më tej mëlçinë.